Okej, po kalëm të qëhën rjet, me pas e që ka pas për ime, rjet? Rjet. Këtë javë ka pas këtë zhvillime, po edhe dje ka pas këtë një diskutim, ku ta shëdim që jënë bu gati ma shumë se 3 vite që ish krerët e UÇK-s jenë në Hagë. Po diçka që ka marrë vëmendjen është se Kadri Vesili është që duke e mbrojt gjykatësin e vetë, avokatin fakt të vetë, duke i dalë në kundërshtim gjykatësit kryesor të Hagës, ku edhe unë mendoj pak si Kadri Vesili që është pak e drejt ato që ka thonë, që kena mingu pas taj në video, po e shtjeloj pak. Okay. Që ka thonë që nuk është e drejt, që në pas 3 vite, gjykata ka thonë që do marrët një vendim. Tash më janë kalu ma shumë se 3 vite edhe ende janë në para burgim i shkrerët. As nuk janë në burg, dhe më thonë nuk janë dënu me vite, përveç Saliut, edhe ndërsa i shkrerët e tjerë janë ende në një vendim se qëfar ka më bu me ta. Po në fakt, Kadri Vesili ka thonë që duhet të mirët një vendim edhe të jemi sa më besnik daj popullit të Kosovës se normal që dojnë një përgjigje. Që që e kishëm ngu videon, pri filimi se që ka thot Kadri Vesili, edhe tani kishëm po reagimet për krejt këta që ka duhet. Të falenderoj gjithë diskutusit para prak, për atur cilët u thanë. Leonit theksoj se ajo që do të them shumë i shkurt, do të mundohem të jam shumë i drejt për drejt me ju, përse është në interesin publik, kjo cilën duhet të thamë. Qështje? Qështje parë ka të bëj me kozgjatin e këti procesi, që nga dita e parë, po thuj se kur jemi futur në këtë salë trupi gjikus, prokuroria ka kërkuar mënyrë mjaftë transparente 525 orë. Prej ditës parë, faktikisht, se cile e kemi ditur se 525 orë me procesin cilin do të zhvillonin këtë salë gjyqësore, do të kalonin edhe 3 vjetë për kasish 4 vjetë edhe nuk mund të përfundon prokuroria edhe në qovë se fare asë një pytje nuk do të bënte asë mbrojtja dhe asë ju si trup gjykus. Nuk duhet para gjykoja asë kënë, por ajo cilin duhet të thëmë është inderuar trup gjykus është kjo. Besoj se është në interes publikut, jo vetëm tonin si të akuzuarë, që dikush duhet merë përgjësin e bendimaris që kë proces para poplit Kosovës tjetë jo vetëm fair, jo vetëm transparent, jo vetëm të respektoj procedurat, kushtetutën dhe ligjet e Republikës Kosovës, por edhe të ruaj dhe garantoj një gjykim të drejt dhe në kohë të arsyshme. Onë, si njerën nga të akuzuarit, ndërruari trup gjyqësor, friksohëm se në qovë se nuk e respektohen këto parime, nuk ka të bëj vetëm me fatin tonë individual. Ka të bëj me një mesaj, cilin do të adërgojmë të populli i Kosovës, i cili e ka kryuar me vedijet plot, e them edhe njerë me vedijet plot, por edhe me besim. Këtë gjykat, të kjo si partner tanë, ndërkëmtar, dhe nuk duhet në asë një mënyrë që t'i cënohet këtë besim, e cilin e ka shtetin ligjor dhe drejtsin ndërkëmtare. Një të nko është edhe një qështi tjetër cilin kësha pasu dashqirë të theksoja, e cila ka të bëj ma t'i për me mua si të akuzuar edhe me avokatin tim. Ndërruar trupi gjysor, kemi krya një përvoj bukur gjatë, por po e shonë një komunikimi cilin nuk pun duket shumë normal, as profesional. Reagimet nuk po paragjykoj, por si akuzuar kam drejt t'jap një mesaj, nuk isha pasur dëshirë që në gjëra cilat janë jashtë realitetit tim, dikohet edhe të paragjykohet. Për arsye se ka një mos mbërbajtje, shpesher, sidomos në adresime të avokatit tim po flas, ndëruar Ben Emerson. Kjo do t'ishte të raj. Ju falënderit shumë për mirë kuptimin. Më thonë edhe reagimi cilive që ka bu në Hagë, që na e dim që reagimet e ishkrerve janë shumë të shkurtra, dhe nuk është që në fakt ata reagojnë, se kur jetë që ka të fjallin... Nuk e dives më shumë, më kishë marë mali, me një Kadri Vesilin... Njëjtë edhe zonë, edhe zonë... Shumë për mbajtësorë... Ka poshë si loj reagime që kanë thonë që i kishë marë mali për me dëgju zonë në Kadri Vesilin... Për me zonë me ti, tu e posë pasur që ka qenë kryetari kuvendit. Po. Edhe
shumë mirë që e kanë ngritë zonin për këto çështje. Edhe ka fol për gjëra që po besojnë. Ka fol edhe në emër të popullit. Po. Se është duke u zgjatë si proces i jashtëzakonisht shumë. Edhe pse pa marrë parasysh këto vite që i kanë para burgim edhe këto llogaritën e krejt mirë, por reagimi ka drejtësi ka qenë shumë e vend. Por në fakt, diçka që unë ka bu përshtypja është që vazhdimisht Katër Vesili e ka përsëri që të jetë transparent. Për arsye që na e dim që gjykimi në Hagë zakonisht është gjithmonë i mbyllur, në seancë të mbyllur, edhe nuk dëgjohen dëshmitarë se çfarë flitën. Është më së normali që disa deklarata nuk mund të thuhen, nuk mund të treguhen për shkak të cënimit të identitetit të disa personave, por që me të vërtetë për shqiptarët edhe për neve si popull na intereson me ditë për çfarë po flitet. Dhe pas parasysh që po fjalë për krejt luftën e cila ka ndodhur. Ka pas reagime shumë për këtë video. Ka pas reagime këgja shumë për këto, por që i kemi marrë disa për hir të njerëzve për mirë parë reagimet, kështu që po shkojmë me reagimin e parë. Reagimi i parë është kë Loretë Zeynullahu. Mos të cënohet besimi i popullit të Kosovës në drejtësi. Dikush duhet të marrë përgjegjësi para popullit të Kosovës. Ka cituar disa fjalë të Kadri Veselit. A ka pas kështu replika ka nga gjykatësi? Jo, replikat e gjykatësit kanë qenë vetëm që mënyra jote e komunikimit ishte shumë e ashpër. Po e di që diçka ka, sepse pash pak ka shumë gjenë në rjetë. Por që diçka që të flitet kështu për Kadri Veselin jo. Edhe që na e dim që në veç e thash që gjykatësi nuk është që jep fjallën të akuzuarve. Vazhdimisht, kështu që e Kadri Veselit ishte kogja e veçantë. Veçantë edhe gjatë edhe e mirë me vend. Hajde shkojmë me reagimin tjetër. E që reagimi tjetër është kë, përparem gruta ka thonë, që kemi drejt dhe në kuta arsyshme është standardi pa diskutushëm që duhet të respektaj qdo gjykatë. Kur kjo të ndodhë në Hagë, Kadri Veseli me bashkëlytëtarët e ti do të jetë i lirë. Kadri Veseli sot në gjykatën speciale në Hagë. Në më thonë, ka citu ata që e ka thonë në Kadri Veseli në Hagë, apo? Pak, pak e ka shumë. Citu, për pak edhe me fjallët e tina cilën veç e ka përmblidh me një fjallë. A ka nga ata që i ka një kësaj që ka thonë Kadri Veseli, e vetëm ka të rëgu kështu pak ka shumë sinat që e shprema ashtu malen që pa ka marrë dhe për zonën e tipa dhe për pamje tipë, sepse ne ka vitet se kemi pa. Vërtet, ka reagime që veç e kam bu në pas ka marrë mali me pa Kadri Veselin dhe me të gju zonën e tipë. Izut një vërtet, hajde shkojmë me reagimin tjetër, e është kjo Kadri Veseli sot ju drejtua gjykate speciale, legjend e gjallë. Është një citim zdjajnit të e pa poshtë që në veqë të cika pak maherët, se popullë i Kosovës dhe me laj me besim speciale, na jo duhet të përmbaj kushtetutës e në të kemi gjykimet të drejtë. Kjo është një nga citimet kryesurat, cilat veqë është diskutu më së shumë te. Sa ishte duke folë Kadri Veseli, më kujtuot kur është bua votimi gjykate speciale. Mirë po, a ka pas reagime kështu nga gazetarët? Që zakonisht komentojnë... Gazetarët kanë qenë shumë të pak, kemi pas prej kryetarëve të vendit, dhe më thonë kryetarët të vendit, kështë si kur të një krevitës e kështë, po, kanë reagu kuvendeve dhe komunave të ndryshme, por që jo, diçka kështë. Por kemi pas gazetarë, po jo shumë si që nga me shumë i pa. Që që kena me shku dhe me reagimit për mi pa tjera, taj të shku me reagimin tjetër. E që reagimin tjetër është kë? Novitet? Gjën në e zaj që nga, okej. Primzues kur shohim Kadri Veselin, teksa mbron avokatin e tij në gjykatë, duke theksuar besimin strategjinë ligjore dhe integritetin profesional mes procedurave intensive. Më në 2021, një prezantim në Danimark kanë ngritur po këtë çështje, si mund të bëhet gjykata hibride, me të panëshme dhe kontekstin e qeverisjes globale të së drejtës penale ndërkombëtare. Lufta ushtrisë çlirimtare të Kosovës mbetet kur themel i lirisë. Është edhe reagimi i cili është bërë për këto se çfarë ka thënë Kadri Veseli. E gjithë këtë personin nuk një drejt një të regu. Kështë duke thonë që këta njërës që sigur është rëndomët, si krejt ne. Sigur është nuk e njohë, mirë, po që pra të arsye dhe pyta mos kemi nga ta nga fjallë publike që ka reagu për fjallimin e Kadri Veselit. Jo, s'ka pas fëtyra publike dhe qka. Ajde shumë kjera, s'ka rëndësi që do qoftë. Një jemi shëqëri e madhe. Po. Krejt Kosova është me ty nga mungën i madhe Kadri Veseli. Një reagim tjetër i vendu bërën për Kadri Veselin. Hajde shku me reagimin tjetër. Kadri Veseli është vetë Kosova. Bedri Hamza, kryeministër, është faqja që e ka shkru këta. E që
Ashtë faqe e ti zyrtara, apo vetëm... Jo, sigurisht, okay. Është një faqe cilja është bërë për Petri Hanse. A, kemi nga ta që kanë reagu diçka? Jo, asë nga Petria jo. Edhe pse që unë kështë e cikë, që Petria e ka cilësu që ka ka gjani shëqërit mirë me Kadri Vesilin. Konë pritë fakt reagimet që të kitë prej familjarëve të Kadri Vesilit, edhe prej PDK-s, thimi më saktësisht prej Mimlit fakt, se i di që më herët ka reagu këgja shumë për Kadri Vesilin, për që kësa hire së është që kësh pas reagime. Okay, hajde shkojmë me reagimin tjetër. E reagimi tjetër është kë. Në vdek, po anë më tërpnu asë njëherë njëtë, Kadri Vesili si gjithmon edhe sët i palë kundër. Nga rasimi kë, një reagim i bërë. Hajde shkojmë me reagimin tjetër. Avni Bytyçi ka thënë Kadri Vesili në kërkim të një gjykimi të drejtë në kohë e të besueshëm. Në të vërtetë edhe unë po besoj që në një gjykim ka gjatë drejtë, edhe në kohë të duhur reagimi i tij, se veçanë për 3 vite e gjysmë e ende nuk ka ndonjë përgjigje. Hajde shkojmë me reagimin tjetër. Me vendosmëri për drejtësi i pastër dhe i drejtë i pa shoq nga qendrimi buror, buror dhe triumfues në secilën sfidë, bashkë vendosi ën Kadri Vesili. Është një reagim të cilë. Përgjëzojmë statuset e njerëzve të cilët po. Për se kanë reagu, hajde shkojmë me tjetërën. Hajde shkojmë me reagimi tjetër, që kjo është reagimi i Mert Seqirit, dhe me thonë nga Komuna Mitrovicës, që ka thënë se gjithmonë në zemra tona kryetar. Ok, pas ka poshe në fotografi që ka qenë në vitin 2019. Po. A, është Izmir Zeqiri? Është kryetar në komunat në veri, fakt. Sti, kur jenë shpallë komunat? Po, këtu të fundet, po. Zjetet e fundet. Dhe të Izmir fjalla gjithmonë shkruat me një ë në fund. Sepse dikon dhe pas ke vendos, dikon jo. Fix. E, ky ka qenë i reagim këgja i gjatë, e që është Eluna, ku ka thonë se janë dy njerës që ditërish që kanë mësë shumë të klikime e shikime në faqën time, ku ata janë Kadria e Dardani. Kadri Vesili, Dardan Krivaqa. Okay. Kadri Vesili është ai modeli personit që ta di sekretin tëmë për përfitimet partijake personale nuk ta përdorë. Durën, përmbat, pse e them këtë? Shtruhet pytja. Kadri Vesili është ai apolitik që duhet të ishte politik. Çka nëse Kadria ishte LV ose Albini, çfarë kaosi do të krijohet? Heronjët si janë si gladiator apo Hollywood, na shfaq heronjët si Kadria, kur edhe në rasti i shkon në favor këtij, ky hesht. Arsyeja pse hesht është se vendi i tij që ai e mori. Ishte një reagim i bërë nga Elina. E që po mendoj kuptim plot. Hajde shkoj me reagimin tjetër e që po besoj është nga një gazetar. E është Valen Syla. Me krejt njerës e UÇK-s dhe Republikës, Kadri Vesili është simbol i rezistencës, çlirimit, lirisë dhe pavarësisht. Tash më mbetet me fitu betejën e fundit në hak që do t'ja dalë. Ok, po më përqen kjo që një gazetar u që ka reagu. Po, ka reagu. E ljëpsha, po. Që nga fillim e ljëpsha, e kërkoj sha. Është edhe një gazetar mës të gabuën, fakt. Pak më bukë okay. Të shumë dhe reagimi tjetër. Ademi ka thonë, Kadri Vesili, mos të cënot besimi i poplit të Kosovës në gjykatën speciale. Ljollë qëndra si që një. Shëndet, paq. Duke të është reagimi i fundit, e shumë që kemi shumë njerës, shumë përkraje që i pas kanë zonë Kadri Vesilit. Pom. Pom. Edhe ne këtu nga stodi dhe përshpese që shumë shpejt me qenë këto. Duket e kisha theksu edhe një diçka, Berat Buzhala ka reagu, e që qka ka theksu është që përveç ka thonë që është një shok i mirë, edhe një politikan këgja i mirë, është edhe një familjar shumë i duar, në një reagim cilinve që ka bo. Ishin këto dhe më thonë reagimit të cilinve që ka parë. Unë veç shuroj që me përfundu sa më shpejt, këj proces të pëse me të petet. Ka zgjatë këgja shumë, edhe ju i drejt, mendoj. Po. Që i ka fajnë bërë shumë, po në këtë moment, unë e di që nesër, ju kine me sjezë që ka prapë në rjetë në showbiz, po në këtë moment, unë sajrë e hy kështu tek Facebooku, tash e shëtë që mbrom, ka qenë tek Galata Marben Ahmetin, të për të i tjë LVV-s. Ok, me po e shëtë që, nuk më vitu të amë. Po, edhe do me thonë kë ka bo mimë së gjitha ndaj. Po. Edhe me nëzë po presë, me ndëgju që ka më bo, po, peshë peshë këtu pas kërcë. Po bukurosh po sa kur një shkencëtar i thot dikujt bukurosh un me ta mos. Mirë po unë e shkatrova. Kurse ekziston diçka në prezantim tjetër që quhet prezantim e dini pse?
se kjo shkatrohet për dy arsye. Edhe ka reagu besnik Karaxha, ka thonë ani dhondër fol na i sena dhe e kena ndëgju ja jogën, që shupat bje emrin. Ja ja kukaj. Po, ja ja kukaj, po, okay. Do t'i kemi reagimet pra për nesër. Nesër e kemi gjet, okej. Okay. Se po përse ka më bëndë me mollë, sepse shumë heret. Okej, okay, interesant. Edhe tash pun duket prej mëngjesit fillojnë reagimet, pasi që dje kalota e dimë që bëjë ka gjallë. Që ka pasë ndramë në mëngjes, vetëm janë. Vetëm i diskutojnë. E gjatë gjë ditët, pasi që do t'jetë kjo pjesa. Okej, mirë shumë, perfekt. Po shkojmë me falënderimet e miqve tanë. Faleminderit edhe juve vajza që ishit fantastike. Faleminderit miq dhe mikesha, jeni të mrekullueshme si kolegë dhe si vajza. Edhe ashtu jeni të mrekullueshëm. Faleminderit edhe ikim ne falënderojmë